Kryetaria e komunës së Tetovës, Teutarifi, ka pritur këtë pasdite në komunë futbolistët e klubit futbolistik Shkëndija, kryesinë e klubit dhe tifozët ballistët. Shkak për këtë pritje ishte fitoria e Kupës së Maqedonisë të Hënën kundër Rabotniçkit. Pas takimit, Tarifi dhe Abdulmenav Bexheti theksuan se kjo është një fitore e madhe për klubin tetovar. Për komunën e Tetovës normalisht sot është një ditë e veçantë. Këtu pritëm kampionin ton, do me thëmë fituesin e kupës, klubin ton të dashur, të zemrës, të gjithë të tovarve, Shkëndijën, e cila u da një gëzim të madh të gjithë qytetarve të Tetovës, dhe deshëm që normalisht u falenderohemi nga zemra, për zemërsisht, për gjithë suksesin e treguar. Lojtarve, udhëhecësve të klubit, për krahësve financiar të klubit, të gjithë atyre që normalisht janë angazhuar në këtë drejtim. Vërtet ne ndjehemi të nderuar që sot me ftesën tuaj gjendemi këtu, sepse kjo është shumë e rëndësishme për ne, është mirënjohje institucionale për rezultatet që i ka arritur para së gjithash në fushën e gjelbërt, këta gjelmosha që kanë sakrifikuar shumë çka nga vetja për të arritur deri këtu. Sinqerisht, edhe një herë në emër të investitorëve, në emër të sponsorit vetëm general, pra grupacionit ekolog, në emër të gjithë kryesisë, në emër të shtabit teknik dhe kryetarit të saj, në emër të gjithë lojtarëve që janë këtu, por edhe në emër të stafit të gjerë të logjistikës, dhe posaçërisht më lejoni që të nënvizoj edhe në emër të përfaqësuesve të fansave ton më të vlefshëm, ndoshta që si ka askush, balistëve, dhe gjithë qytetarëve të cilët edhe nuk janë të organizuar në këto struktura, që falenderojmë edhe njëherë personalisht juve dhe institucionalisht për këtë pritje të ngrohtë. Ndryshe, ekipi i Shkëndijës për herë të parë ka fituar Kupën e Maqedonisë këtë vit në ndeshjen kundër Rabotniçkit në Shkup.